Ta thoj me zemër se ke respektu në burg. Mirë keq, di gjonë. Ke respektu si i ke shu, kush di sa lek i ke shu, ti tash një vitet sa shi. Po ti, jo suate, jam Serena unë të zemër, jam Serena Sula unë. Ah, Serena. Zire e pidhi me ballë që e ke. Zire. A si të më taku shokën tatër, apta? Ha? A si të më taku mua? Ti marrë mi nopë, ja? Po mi të dekti. Jam pas aty. Po më i thonë mosë, së më i thonë mosë me ardhë, me, me tike, me të lamë, me të lamë, vetëm që ti. Ku ki me shku, mra, pa? Du të fort unë ty, ti të kam shokë. Po mirë për shokë, rob të e motën vdek familja, për të thonë për shit kafe. Në qofë se e kam problem si qiva, si qiva, tu të ma bësh më sorrat. Si është du më taku për qie, bro. O zima, po tashi nuk jam femën unë që shkoj prej atij atij tashi ta nuk mundem unë ashtu. Pa më si eksperiencë jete e ke, pse të mos e për bashi, a je shi me vipa, shi u prodhë me mua, jam vipi TikTok. A jam vipi TikTok, do do thush, a të pëlqe kari im apo jo, a kam vogël të madh, do a thush live. Po, e, si? Do a thush live, a isha i mirë apo si isha? Ore, po tashi a, di çfarë thot, je xheloz thot. Jo, ora, ta se lloj xhelozi. Mu bë qefi or pse u pash or shtëpie. He said I'm happy that we meet together. Mm. Me, he said edhe unë. Edhe unë thot. Qa është, do me kariku karni, mu bë gati. Me ta futu dhe herë. Po jam më për të zabrat me një nënë motor, por mu bë qefi or. Sa ka dalë prej burgu, të kam pas në burg, atë i mirë op shtëpie. Masta, hamo masta. Ai masta. Më vjere. A je në hotel që aty Europë, ta? Ha? A në hotel je? Që që hotel ka marrë, hotel të shtrajt, Europë. Yes, it's a luxury hotel. Ka marrë hotel mes Parisit, o shoku. Që ja motra. Hotel mes Parisit e kam marrë. Ta ka shku nata, Europë. Është 250 euro nata. Shi. Ta ka bo zoti rrisko masta, edhe pjellë dhe hotel të mirë. Ah, çka kujtove ti ju? I masta, si pjellë nane. She said, look how little I am. Wait. No. Ka javë që ka dalë masa, e ka misë më ngarë. Jo sa hotel i shtrejta mes Parisit, se e pa shumë Europë. E pa është isha aty mund të qenë të Parisit. 250 the E, Ouais. e, wesh. Toi, viens avec Serena Bruxelles, non? C'est ça tu fais. Attends, 2 secondes, Serena. Hein? Ça tu fais quand t'es dehors? Toi, viens avec Serena Bruxelles. Hmm? Muaj na 3 muaj. Gros, qu'est-ce que tu fais là? T'es libérable. Maintenant, T'es libérable. Ok? ouais. On a galéré là-bas, là, en prison, là. Yeah. Maintenant, Moi, voler tous les jours, mon ami, voler. Je sais, mais c'est ça que tu fais dehors, tu vas retourner. Tu vas encore galérer là-bas. Hein. Moi, c'est fini pour moi tout ça. Hein. Moi, j'ai Toi, Philippe, toi, maintenant, pas de problème, toi, travailler, hein. Eh, je m'en bats les couilles, c'est pas de ça que je te parle. Juste, moi, j'y retourne plus. Je n'y retourne pas, c'est fini pour moi. C'est fou, quoi. Eh, Tous les jours, toi, tous les laisse, jours. laisse Serena, viens, du jour, reste avec moi ici. Serena fait ce qu'elle veut, mon frère. Si elle veut venir, elle vient. Si elle veut pas venir, elle vient pas. C'est A shë që thot, oj Serena, thot, po deshi më ardhë, thot, le të vinje, thot, çdo më ardhë, mos vinje, thot. If you want to stay, go, you go. If you want stay, you stay. It's not my problem. You know? Normal se e shqipe ti, normal se dua se finit, ishte një, lëke, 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 lëke. Laka, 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 laka. Se ku pi djarë të motrë. Et toi, t'as vu Swada quand t'es sorti? Eh, mon ami, la risco, toi, la risco. Toi, beaucoup risque. Ta ka posu di risk. Allah. Qa bo? Ça bon. Eh, qa gat. Eh, ça bon, hein? Se qa, qa boni? Jarë me të qenë. Ja, jo, Qa që bo? A një fti që ta, rob? Po, A keni pa në burg? Ja. Ju. Se keni pas pa në burg, kërkon po, ju! Pika jeti, Ja, do ma. bëjmë ndaj foto. Ah, hajde ta bëjmë foto, hajde. Hajde ta bëjmë në radhë, një një. Hajde ta bëjmë që të tjere. Look, look, Fire. Déjà, ils veulent prendre picture, take picture like with fire in the street. Hajde ralla. Wesh, c'est une star, lui, genre. Au nom de Dieu, c'est pas une star, ce mec-là, ouais. C'est quoi cette arnaque? Tjetër tash. Ouais. Eh, moi, je le connais dans la vraie vie. Ai shit. Ne ishe, frisht tash. Hajde, urit Zoti, respekt. Wow, bravo, bravo, Fire. You are a star like this, hein? Ha, që iku ekrani ditë. Oh. Une trompette Ça va? en prison, Fire. Dis-moi. Une trompette. Prison c'est la merde, mon ami, hein. Prison c'est la merde, hein. Eh, Dealer en prison. Eh, t'as vu, moi, il est parti, eh, moi, libérable, après, moi, va prison Albanie. Tout le monde, il a dit prison Val Doré. Oh, ça va, maintenant, pas écrit Albanie. Non. Et t'as donné, Non. il t'a donné, Moi, ouais, il m'a donné téléphone, ouais. Moi, Kimbo, ouais, il t'a donné, hein. quand on a entendu toi, prison, on n'était pas bien. C'est pas bon. Priez, hein, priez, On hein. était pas content. Ouais, Eh, après. comme ça, hein, parce qu'Albanie, il est parti, hein. Tu connais, hein. Ah, attends, fogo çuna. O el, shi fol për qëtë muhabet, o el, se na le jashtë. Sa vite ka po. Ta combien reste prison toi, mon ami? Combien? 4 ans. 4 ans, hein? Comme moi, pareil. Ouais. Oh, oulala. La C'est qui prison, ça, les Serena? Oui, Serena quoi, Serena? Serena quoi? Serena quoi? Asa s'shohin, nuk shohin. Mirë pafshim. Nëse ka La prison, c'est fini, mon gars. Shife shifere me lek Serena, o shoku. Ta ka bo Zoti risk, di ma ka bo Zoti risk. Serena, hein? Ah, Serena, po kulër sho, eh? A është që po shem në shqiptar, o shoku, është kata rroda ne, tak vjem tu jam mundëson ti. Ja ka bo Zoti risk. Tu penses Serena Po va... nuk e kam Tu penses ça va venir avec tout ça ou quoi? E, ce soir. Ça aujourd'hui vient Serena? Aujourd'hui? Non, déjà 2 days, 2 jours elle est là, mec. 2 jours ici, hein? 2 ditë sot ka dhe. 2 ditë. Qa po valla, se ka lut, mirë, respekte. Ça bon, hein? 2 ditë ka aty, 2 ditë pas ka aty Serena. Ja pas ka qu zhivën deri në stomak. O Seren, ku je më? Serena e dush? Erdha, tu jam. Elle est là. A lave pillin. Erdha më se të prit. Apo vjen me gjithë ta e zemër e ta bëjmë dyshe. E, a je kore? E ka marrë seriozisht me ta me rëp shtëpi, e ka ra mren. My Instagram. Eh, ah, d'ailleurs, ajoute-moi sur Instagram, je viens de t'envoyer là. Comment? Là, Comment? Là, je viens de t'envoyer. Qa shika, pill shika, pse të ka mu shi dhe shika. Mos na fut kërë aty. A? Mos na fut njeri, hape lojën ti, mos na fut njeri aty. Mais Talle. Po hape le lojën. câble. Po jem dritare moj. Hape pra prit. Ajoute-moi. Futëm live tonë, futëm live tonë. Wait, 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 wait. Wait. Si sa gjeloza është, e, me Instagram, Masta, comment? T'as pas vu, je viens de t'envoyer là? Wait, wait, wait. Open your live stream. Attends. I, ta dhon Instagramin e vet, atja jep apo jo? Po mi më mirë të shkruaj, foto. Ah? Là. Attends. A se tu e krije Snap maintenant? Non, Instagram. Tu e ma krije Snapchat maintenant, a no? Non, toujours le même Snap. A tu je sais pas c'est quel Snap janë a mua. Mua në Je viens de t'envoyer là. Je viens de t'envoyer là. Ashtë ta shëru me ta, e krije, To make a game, you know? Game for what? It's a game like to go live stream more, you know? Mhm. You know what I'm saying? Non. E krije i si, ha, Hap, o zemra, hape kështu që dysh, tym dysh apo burr të lujm. Non, regarde les messages. Futum live, Regarde les messages. futum live. Po di ti, kush e ka? Rëp të shtëpisë u bënë si soata dyshje re mren me Arapin. E, më ma përmend mua të emër këtu, a? Regarde les messages. Gjitha Serenën, ja, për përcej gjitha Snapin. As e Snap. As që kjo është Snapi Mastës. Kjo është Snapi që ma. Instagram. Instagram. Instagrami, kjo është Instagrami e Mastës. Ta ka pasur të rres. C'est bon. Kjo është Instagrami i tit, kush do rrot. E, kjo është Instagrami. Më na përmend Kjo është Instagrami ma. Sa xheloz. Hajde goza, kur... Mua të emër aty. E, nënë e motër, jo ka bo Zoti për rrisë nënë e motër. E nisja jo malsorja me Arapin e i shiu këtë kosovarët e shqiptarët. Mrapa Arapi Suadës, tani ky Arapi i Sarenës. He said like, because Suada is with the Arab man? And now he said me with you. But Mais I'm not Arab. Ah! Je suis pas arabe, moi. Mua sa afrikan ti. Moi, je suis pas arabe, moi. Moi, les frères. Moi, je suis pas arabe, hein. I'm not Arab, hein. Rëp tani që ky ka lezet e vlla me shku me këtë se ky është gjithë ideal. Nënë e motër është 1.93 i gjatë, është king bro. Po jo me atë të Suadës, ma të bëllziu, ma të varikasin. Yeah, but the boyfriend of Suada is it's ugly. It's Ugly. Yeah, it's Not me. Se nuk vetë, unë vetëm me motrën tatë, unë e kam poshtë bas vujtë, so qifsha motrën. Kena neq aty, kena bo dhe live bashkë, o e rëpshi, mo qifsha familjen. Unë s'jam bëllqi, ma kupton as pjellë s'jam, se me kam pjellë, pse mos me shku. Qifsha motrën pjellë, qifsha familjen. Po s'jam pjellë, kjo është i pastë, kjo djelë zaman. Jo si e Arapi Suadës, si pjellë rëpshi, vite era si jetu. Era kam. Ta ka bo Zoti rrisko seren rëp të mo, sa ke vujt nënë e modë për karë. Tani ta... Ha, E di sa qef kam me pas, se deri të na po ato tash në fyp. Ato tjerë. E di ti, ato që kam pasën të kaluar. A, Ah, si pa të gjosë ato. Ato që më kanë shajt mua, e di ti. Jepi, çuna, jepi, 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 çuna. Goca, goca. Jepi, jepi, jepi. Hajde çuna, like share, like share. Jepi, çuna. Ah. Jepi, jepi. Jepi çuna. O, me rëmshi. E, o sëren, kësi të jesh fytyrën pak ta shohim fytyrën, që si e bllokozonin. Jepi, çuna, jepi, jepi. E, që të pak sëren, që të pak fytyrën, si ta zbukuru fytyra. Ah. He said you are more beautiful now. Se e bukur po. E të po make-up, a? I'm free. Yeah. I'm free. Yes, you free, you free. Ta ka po Zoti rris. Pas la prison, là. Jo se kam mësu sërena jepi, po ka qenë ka pas po mu kam qenë burg si thosha jep një çuna, jep një like share, edhe ja fiksu këti që atëherë, he mo fjere, Emo. oh, he mo fjere. E, oj sërena, e kishe mërë më goj për 30.000 vetë në live? Ha? E, kishe mërë më goj për 30.000 vetë në live? He said you Jo, mos i sej, më jo i kara, mos i thuj. Eh, you're afraid, ah? Mos i thuj më i kara se të bllokojnë live, no i kara. Ka frikë, you're afraid. Ke frikë, bro. Jo më qa frikë, se s'ma kojnë, mu thuj po të të bllokojnë live-in. Qa kare? Trio. No. Bllokoja zonën e thuja. Rio. Më ka mos të bllokojnë live-in, hy. No, in the call, Rio. Yes. A bisha. Call Rio. Ne po luaj kështu për që mos të fusim Ti kështu. pak, o, më ja Mos të fusim dole. njeri. Dole lekti ta. Ta ka po Zoti risk. Jo, mos të fusim njeri, vane. Si bakat. E, a që kanë bo ftesë ati të mastës. Po, janë ti Instagram. thon, janë ti thon edhe vajzat e vogla i thonë ma bëj përshnetje, thuj pak Serenës ma bëj një përshnetje. A ne Ah. këtej. Na, O el mos më harro, Ela, o el mos më harro, rob. Serena mami. Se ka mundësi iki këtë për Angli. Ju le të qeta, pastaj po ika në Angli, do ndryshoj. S'mera mo me budalliqe. Inshallah iki pas një thotë Gjak Kari, ku je? Ku je? Po Gjak Ftohti, pse s'po vjen ikni nga Brukseli me ta shi nerën e familjes, për respekt. Pse s'po vjen ikni nga Brukseli, halem takoni në njoni. Tek pull jam nonë motor. Tek pull më keni. Rob shtëpie, gjatë gjithë kohë. Number, wait, wait, wait. Another. Atje njerëz që atë bara. A pi vdrishin bark. Hali nga Brukseli, hali se ju vini, a kupton ku jam unë. Kaloni në herë, aty në Barcelonë serdhet, këtu s'vini, po hajtë ju shifsha familjen një herë. Kur të vish kënej, thot me thuj, po erdha në Angli, a se të mërë mas si shqiptar, mo më bish. Rëpte e kam tjetër në Angli, a që tu, ma që ish pari dorë. Vetëm varësi ka një 3000 euro, e ka një Benz shia motrën të fundit dhe e motrën vetëm për me shku ke puna. Te e kam për te puna, tha, kurse makinën për xhiro dhe e kam tjetër. A vetëm anglezët ma din vlerën e audiencës. Vetëm ato e din vlerën ku je famoz, vetëm anglezët. Kjo janë varikajnë në Europë. Ha me zemër. Po të A ja morëm gruaja? A je tu jetua ne, ja që të bëti më? Për momentin këtu ka mundësi pas nesër ikin në Angli. Bënë një zemër me Serena mami, thënë. Po t'ja bëjmë një zemër, Frank. Hajde, bëj, nxirre pak pidhin ose bythën. Hajde. Nxirre pa ballin e pidhit. Se kanë zorë është parë. Ta mërzitet zysha, e po se zyshës i shkojnë në Angli unë. Te kishte emrin kjo? Vëj. Inushi, Inushi. Një varë se thot 3000 euro, Oh, I s'qa. love you, my girl. Janë 3000, 3000 euro i thosh i ka vetëm varësën në qafë. Si qa janë, si qa do me pasi, diamanta rrët kari? Qa kari? I shif me motrën, na pak janë 3000 euro. Okej. Është pa bukë se si mili, varikariste. Se s'fuste vetëm do, me fut dorën në xhep, unë mili. Si e varikarse, angleze varikarse. Vetëm benzin sa e kishte shia modë me shku në punë, le mo për me dal xhiro. E, ha me si duket kari ati. E, shi sa më krejt vajzë e vogla më dunë fort, disa më dunë Serena mami krejt. Ja hong pillin unë aty ja u fut shakarin pill se e kanë pillin e ja hong pillin. Ha. A ja hong pillin aty, është ma shumë karin, sa the. E, o fare, për zotën, ma mira me paluj me këshu pak? Bires vetëm oh. lyva tash, ma mirë? El ta shpjegoj pastaj o El. Po merr varianti, por me ika ne do iki o bish, thom drejtën. Po ti mos për ca ditë a kupton, e ke parasysh vet. Ta tash me ne tu do të kesh një bazë burr, tash me thon drejtën s'kena bazë. Anglia vaj leshin në paktën të manë valla, ti jep një dokument në sen. Ma mirë pa u lyj, thot njoni krejt. A thu ma mirë pa u lyj? Na, ti je rob të shtëpisë u lyva. Jo veç bus kam lyj, kot i lyva dhe bus. Mos u lyj në mund se ke fytyrën e pastër shumë. Vetëm bus kam lyj. E ke fytyrën e pastër. Je derë pilli që ma shkove karin ta hong shapillin sa që është përzi. E, po mi ma nuk nejte, pse s'nejte në Shqipëri në Tiranë o ti, apo s'nejte dot? A s'nejte dot ti? Unë sa ika për Shqipëri më zorën kërkim, pa nej në Shqipëri. Po ti kishe nej në Tiranë burr, që do ti? E, më gjej sekond, po shkruaj të roba, a kishe bë dyshe unë e ti masta. Treshe. A? A kishe pas qefer? A? Dy burgagjina në motë të qinë pjellë, një me famë, një pa famë. Një ujë. Dek ti murë. Është kokë të familjes, a kishe desh. Po t'isha qenë se në Paris e të shtëpisë ti e kishe bë. Kam mos. Ha? Po hong shapi, vetëm sa ta kisha qit korën unë e motër. Po ma ki pa korën, ti mos ta ke pas shumë privat. It's Look, because it's too much. Like from TikTok, you know? My number is on TikTok, that's why. And I have like, look how much. A vetëm se desh ma bo dyshe, moj, treshe. I bi telefonit. Hey, my Instagram. follow, give me your account. Give me Ah, Yo, Ja give me po që lozë, të më amor, screenshot. Instagramin. Give me the screenshot. Respekte thot nga Drenica King. Turi zoti, Drenica, ju du fort. Wait. Ja, rob këtë me iPhone 17, më një shifsha motrën në burr. Lloj varikarsi. Qyre brekinja. E, ha moj. Po se t'ja hapi pak, t'ja nxjerri pak Instagramin se ti. Po, kam me ta marrë tjera të i varikariste. Kush, ma? Motra ke shqiptare në Francë, rob të mos shkënja emrin ka i ngoj, se vdesi për kar arapsh, për kar zezaksh. Shqiptare, qihen si mushka me të hujt. Tash se të ta zbukuru fytyrë ti feme me eksperiencë, e të ka pëlqy kari ati dije se e ka karin e madh thojnë ata. Janë për të ushqyer femrat shqiptare. A thu? Maqedonia, po ti nane mu të desa të ka qi ty mirë, se ti s'ki lon kar pa përvu, thojnë rëp ky ka na kar mall, se desa ka kënoj serenën. Ja me se e kam besim këtë, nuk e... Po, mirë. Okej, kur ti shikosh ti shkojnë privat, ti shkojnë të takojnë nga Gjermania, Kosovarë që marrin për kart mall. Ti shikosh ti nga Gjermania, nga Zvicra të ikë, ne mata në Francë. Po, si Serena mami më tek pra, për shifaj. Po fare. Ku ka Ta kanë një gjë këto, kanë një gjë të shqiptarë, se thot ky i huj jashtë, thot, famoz nuk kanë Shqipëri, thot kush se njeh, thot shije me tas nuk e merr vesh kush thot. Kisha thot Kurse me ne Serena, shqiptarë, Serena është dashuri, është queen, thot. Pa, kur ta shikosh ti të rrasë ku do dokun, ti ke nga krevati ty kur çohesh mjes ti çu. Ah, se unë, në faktikisht, se unë, a, po më lusin pak mu. Po, unë, po, unë jam super pidhë, ta, që të dojnë? Po, super pidhje, po, kari, po s'ke pa kosovare ti si janë, super kardinale. Po, Kaptanina, s'ka sot I kush vjen të pyll dhe kështu do të më ngritje gjok si gur. Ka sot kush Bukur, se unë kam qenë Miss. Shkojnë edhe me poshë, edhe me poshë shkojnë. Unë kam qenë Miss Universi, rob. Unë kam qenë Miss Veri, o zemra. Unë kam Miss qenë Kari. Unë kam qenë ke filmi e Malit, ku kam qenë në famshme. Këto s'kan qenë kërkun. Edhe ju s'keni qenë kërkun, ku kam qenë unë e di shumë mirë ti Fire. A vash i fije ti. E famën si kam marrë unë, kanë byth këto from Miami here. Prit i herë ti, prit. A vash i fije ti. Se kujtojnë këto se, a, me se me dy herë, tre Miss herë. Bathoria, ka qenë Miss Bathoria. A vash i çik ti. Ah, Jo, se ka qenë me vërtet në modë për qenë. ah, pro. Për qenë ka qenë me vërtet, po kjo ka më sa shime lloj varikar si ka ul pikë vetes. Ti, Fire, ndashëm të sot më fol mirë, më mirë, mos rritë më fol Po, mirë. më fal. A rëpta si dalë më taku mu i kara. Çfarë është ky filtri më? Çfarë është ky filtri? Nuk ka filtr me për të hup lojën. Në të hup lojën. Po, për sa ta dalë të që ka ky filtri. Ai do ardhë të shkoj live i të rrot. Jo çuna sa shkoj live me mua me Serenën, drejtën. Se këto e gjenë, janë pidha nona këto. Ja, sikur të shkojnë tani. 30 ke thojnë. 32.000 thot njani. E gjenë, 20 30 ka, po 20 që në di unë. Po se jam Çfarë do të 30 ke, që shkon 30. Po 50.000 Keni kujtë live një, hajde live, ç'është kjo? Hajde. Po Soren, po shkoj të Hajde, rrot me t'i hajde, dhënë. E, o Soren, me t'i dhënë 1000 euro, me shku live i 50.000, ama kishe murë më gojë. 50.000. Unë jam, a di ku jam, o, e, jam aty ku më ka morë atë ditë ai Malsori, bashkë atë ditë ku ka ardhur me makinë që më ka morë. Në Brus. Jam ky ku ka ky lesioni që ka këtë lokalin në vet. O mami, o je. E, me 50.000 veta, me t'i dhënë 1000 euro cash në dorë, ama kishe morë karin gojë, rob. Ë? 50.000 veta më live me t'i dhënë 1000 euro. Ku po 1000 euro, unë, po 1000 euro. Swada qui fait comme ça là? Wait, huh? Uada. Do me shi Suadën, rob. Yes, he's like that. He's that man. Astaghfirullah. Ah. 50.000 po thua shembull unë se kishe shku jo 70.000. E, po qa për 1000 euro, 1000 euro, zemra, me 1000 euro unë, qa me po me 1000 euro? Me 1000 euro, 2 ditë në hotel, ro. Mirë, 2000 euro në motër e me ta dhënë karin gojë live. Jo, si bytha mu për 2000 euro, zemra. 2000 euro të kisha dhënë, 2000 euro të kisha Nuk dhënë. shkoj me leku në zemra, ke marrë vesh se shkoj me lek. Jo, 2000 euro më t'i dhënë kështu për përqie. Jo, unë s'kam shku kur me lek, unë e kam bo live. Je, pa pa lek. Okej, pra, ama kishe marrë karin gojë pa lek. I kam bo live, Ha, i kam bo live për qef, pa lek. 2000 euro pra ti kisha dhënë rob të motrat. Ore, i kam bo live pa lek, ti Ah. kam bo 2000 euro. I kam bo, kur i kam bo kozakut, qish para 4-5 vjetëve. Po po tha me live hapo i budalle. You speak too only. Sorry. E, shumë jena Ah. të sezoni shumë se nuk bë këtu, më shtëpia. Jena të përtit Çfarë thaj më ti tha? Po jena të përtit fort në hotel. Kush e rrok karme se në hotel je, si i shive motrën. Në? Po s'ka gjë me se në hotel je, po ku shihesh, do shihesh selenc? I shive motrën pjesë. Jo, e pas kamera ky me përtit një fort ju shqiptar ta. Pa, kari, po, thuj, po diku për ti që, o wesh, mon ami, tu e créé beaucoup prison, tous les jours tu as tapé les portes, et créé surveillon, nanani, nanana, pourquoi toi maintenant comme ça, toi, les peur, hein, peur, tu vois, hein, tu as tapé surveillon, bao, bi, bao, hein, La prison, et c'est pas tapé fait les pour moi, portes, mon frère. casser les portes, La hein, prison, c'est pas fait pour moi. Pourquoi toi maintenant dehors comme ça, toi, peur? Peur? Peur de quoi? Ouais. Toi, t'en as peur, pourquoi il a dit ça, il n'a pas crié beaucoup? T'as vu, parce que ici, on est chez moi maintenant. Et t'as vu ici, personne peut rien me faire, mec. On est chez moi, là, on n'est pas en Oh, c'est prison. l'hôtel, mec. Toi, Non, avec non, Serena, non, comme ça, Serena. juste devant l'hôtel, là, c'est chez moi. Hein. Juste devant l'hôtel, là, c'est chez moi. Hein. Il y a mes cousins, il y a tout le monde. Hein. On n'est pas en prison, là. T'as vu, là, on est à Paris, chez moi. Avant, on était en Normandie. Avec des Albanais qui connaissent même pas la France. Avec des Antillais qui arrivent même. Tout vous, là. Vous avez jamais mis un pied en France. Là, on est chez moi, là. C'est pas la même. Hein. Et t'as vu l'hôtel, là? Eh, écoute, écoute, t'as vu l'hôtel? Quand ils ont vu ma tête, ils allaient me dire non, hein. Ils Eh, allaient me une dire question. non. Eh, ouais, Masta, une question. Combien fois toi pour 2 jours avec Serena? What? Combien fois? Combien fois? Hein? Je peux pas te dire. Je peux pas te dire. Il doit savoir qu'ici. Toi, juste pour ça, t'es prêt à prendre 2 ans, mon frère. Ah. Toi maintenant vakti punani. Blog. Attends, il y a un Eh. raciste dans les commentaires. Sa mère. Et un raciste? Ouais, attends, on va le bloquer, sa mère. Ah ouais, non, c'est jaloux, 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 wallah, c'est pas raciste. Tous les racistes, là. Non, c'est pas raciste, c'est Ça va jaloux. très vite, hein. Parce que jaloux, toi, va avec Serena. Maintenant, beaucoup de femmes écrivent toi albanais. Parce que toi, Je suis à Grigny, ma gueule, dans le 91. Tu veux انت venir? شايدر انت شايدر Nuk janë racista. Tu veux venir? Viens. Janë racista. Accept, accept. 91, 350. Si po, nuk ka si pjellë si sjellë, si më shë si pjellë nonë. Wo is Anissa? No, Oui, pa Anissa. pa e regarte me sish mon ami. Oh. Okej? Ok. E. Edhe si sjellë si më shë si pjellë nonë, ka si pjellë si si po, si pjellë nonë. Ja ka posto ti risk, bro. He said for you, you are a gangster. Fire. In the prison. E. O, O, ti. fire. Si ka Di, di, qenë di. si ka qenë masa në burg, na trego pak. Grup të madh ka qenë i ju bytë dyerve i tremtë polica është edhe i gjatë i shade. He said Ishe free police. you scared the police in the In prison. jail. Tua në vërtet, tua ta pa cigaret, ta pa shit tua ta pe direkt le port. Ah! Direct. Là, j'ai tout, là. J'en ai Ma beaucoup. natën ato ta ka bo zoti risk. J'ai tout. eh. Tout. Ta na fam, ta na tut. Ça va. Combien fam ta na tua maintenant? J'en ai pas. No. Mo connais bien. Ali sa gorë pse flet me të. E kontrollon telefonin sërin? Fire. Joke with me. A? A ja kontrollon telefonin? Qa? A ja kontrollon telefonin? Po, i kena njëri tjetër trup. No. No. Rëp të modrët, brother. Qa ja li më sa flet, rëp. Ajo, unë ja kam Snapchatin ati. Edhe unë ja kam. Edhe ai mu. Mi pale se ka në stil tjetër, rëp, ka dy nashta. Po s'ka më gjatë për hejt. Dhe më zëdi arritë qëllimin për të pallu pallove. Na? Zemra nuk, shif mu, nuk lidhja, nuk ka lidhje se, gjëni sërinën. Se kanë qenë budalliq, o fare, më gjë mu. Janë budalliqe këto, je xhelozia, karriqe koti, se ai si ato që duan rrinë o zemra, a kupto? Ndaç mirë, ndaç keq do rrinë. Se xhelozit, karriqet kotëm kot. Unë ti e din, kam nejt 24 orë unë me atë pukjanin tanë. Rrok. Pasha zotën më fare, i mor, i kam nejt, ju i kam nejt të afër, po për zotën ma nuk e di. E në fund i mut si mut. Pra, ma legend se doli ma atë që. Po i bo gjo, pas i sen. Nuk do me thënë gjo, fare, varet. Se ne, e di, bëjmë shaka e kështu, po. Pse qa deru, edhe ti derush, ti dashurën tane nesër mas nesër, po e da po ti, në fare, e të kujto ti se po. Ku ma kari mu, më plasi kari mu që i ka jali, sa i kam rëp të shtëpisë, rresha se më rrot E kari. plasi, nesi jena me famë, i herë me kështu, qa i Më mbythën e. rrot kari, më po më trathej mua, jo trathej 7 herë në krah tjetër. Fiks, net. Do rrim, kalojmë depresion për atë, ta maj seriozisht. Po, si Marioni, nuni, shtu po ta lujt mensh. U po ta Kam ne, çmenj. më kam hallu tjera, shia modrën, jam lotu shi, kam 3 muaj të shi, jam shi rëp. E, po ti më da krop, ti më shkrive mu ka i lokali aty. Po ti, ta i lokali më shkrive ti mu aty. Give me one euro for it. U më ke dekro. Më ke shkri. Na ka po zoti rris. Sa që është për ty të shpirë. E, unë e ti na ka herë, burr një na ka herë, sa mirë flasim unë e ti, ku më kupton apo me këto Kare, po marrë ti tonë për diça audiencë po ti më i polle kare, po ti e kare. Nuk i ngel hatri atij i budalle, nuk i ngel hatri rëp. Kisha thot njëna në koment. Thot po unë ndave ti nga ky thot maja me shi. Arjoni ka qenë i cop kari, thot ky jeti thot nuk është si ai. Po qa lidhje ka Arjoni me Kozakun më shok? Qa lidhje ka me kët Arjoni me Kozakun? Me mondë po ta them një gjë, çka ke kaluar në Shqipëri, po them për këtë se ky është i huj. Më pas pat më të mirë se që ky rrotës që tu di, ma e përvu, po se ke përvu hala. Qa bën valla? Mirë ja. Hesh, a njeh Serenën në Europë? A njeh Serenën? Dreqin. Ka ardhur në Paris. Në Paris është. Jem t'i thonë, hale ta bëje sot i risk edhe këne ka Bruxelli. Po, rëp të motra, po s'vjen. Hale më i budallës, i kena këtë gaveri Europe. Të blejnë edhe ne i gjatë që rasin. Do të shku ke kulla, më do më hik te kulla Eiffel, pse jam fiksu. Të kulla ikën, që aty e kje 2 minuta e kje, si Po, mes Pse Parisit. pra kena ngel, tu u qirë, qirë. S'nga. Nga po zoti risk, rëp. Kulla, Kifsha kullën bë. Thonë kam qenë që ty në Paris, për ditë kam pas shku të shit Florencë, kam po shku më bëj foto aty. Terena Ylli thun. O yje. E, fle Kazaku, Kazaku prishte si pula, Kazaku po Kazaku. O fare, Kazaku ala pa e futu prishte. A, po ishte shpejt kjo, a? Ah, kush ky? Jo, më da krop, qia hro. A të mytje, rëp, ta? Me rështi, ky s'ko fill nane me e prishu. Shi është mirë, ti se ke trup mbledhëm, rëp. Ku kthehesh kështu mbrapa, si del pjelli. Po, këtë, nga që shif mu, se, nga që unë e kam, e kam, Prezervativ, drejtën, a pa prezervativ. Jo, pa prezervativ. Ban bi. Ja. Edhe, biles më boni llope krejt, rop, thy qa dushti. Ha. Pa normal se e ke majt me buk mrenti, vari O, kosë. shi qa thët prapë, pse i ke. E? E, ja, më thuja gjo, ja, s'ka lidhje ajo. Ne, jo, e kam bë unë nga zemra, po s'ka lidhje. Sa lek i kishu pash kujtë me gjithsej? Po tash qa lidhje ka, por e kam që unë kështu, se tash unë, ti e din si jam unë, po unë iva mimi person, rop, unë le zemrën rop, për to. Po, a? Po, Po, është më nami. Po, më nami. O në banjo, Po, më nami. Ato pi... Më tërë të folë, Që? Ana, un kafe, dy lua, se bo? Ja më i dhash lekët i djalit. Ah. E, A bisha. E si mamani vetin, jo ka po sa va? Mashallah ki Se punë, duke në ta ka Kosovë. po zot. Ti do Kosovë. Kam atë kamën e marrëm, sa vi Po, ka e keq. më vjen rrop. A ki mure? Mirë të qi, po do të ma shajt, rob, bytha aty, nëse po ja shikojnë aty. Do marrë ne. Ti bëjmë një qethje këtu, ti bëjmë reklam. Ti bëjmë qethje kështu në bashkëpunim krejt që do ta fusim në banjë. Aty, ne do të na shajt ne. Mi që i kam dhënë famën aty, në unë e krejt, po do të na shajt të fajër. Kush e të shajt o shtëpi? Po them, ato që kam, e thojnë për Kozakun e këto. Mirë ashtu, po do të na shajt rob qimet e mutit, se mirë se po i rri mirë ne. Po do të na shajt rob. A, e Çfarë ke me to që ke kap kaq fiksim ore? Pse të kanë ke Po jo se fiksim Kosovë? komentet, nga që a kupton, yjet e mi, këto më thonë fansat për herë, a kupton, çfarë menimi ke janë e këtej. Tash ku nuk ma çuni person, për zotën një aty vdekt për mua, los ka vdek rob që aty.